intriguare kamni i kamni shumë të mirë po plotu zdoj por me një hirë e nësë mirë. Qyteti i Prizrenit është i njohur nga aspekti kulturor, antikiteti dhe nga bukuritë natyrore që gëzon. Këtij qyteti të bukur, së fundi, i është shtuar edhe një atraksion turistik. Vite më parë, kemi dëgjuar këngën Në tren për Prizren, e një treni improvizuar tashmë është atraksion shtes në këtë qytet. Idem për ta sjell një tren të tillë në Prizren e kishte Burim Sallauka, i cili tashmë e ka realizuar këtë. Dhe ne kemi pas shumatë me vëllahun tim Ibrën, kurse e pam që është në pe, edhe që ishte i pashfrizuar atje, edhe rëmë bisedime dhe bletëm dhe pronëm këtë në Prizren. Si po pritet nga qytetarët? Nga qytetarët është prit shumë mirë, janë përgjithësi janë shumë të kënaqur me këtë ide që e kemi bërë, sidomos fëmijët, bashkëdhjetarët. Cili është destinacioni i trenit? Destinacioni i trenit është rreth rrotullimit të qytetit, domethënë naza e qytetit. Po nga komuna është dashur të merrni leje sepse treni kalon nëpër unazën e qytetit. Po, sidomos e falenderoj shumë kuvendin komunal të Prizrenit që na ka përkrahur, na ka dhënë lejen për me sjell këtu në Prizren treni. A i ka munguar qytetit një treni tjetër? I ka munguar shumë, sidomos kemi pas raste për turistëve të francezë që kanë thonë ja keni dhënë edhe një yll qytetit ju i Prizrenit me këtë tren. Po cila është kostoja e shëshditjes me këtë tren? Kosta e shëshditjes është vetëm një herë gjysë për rrotullimin. Destinacioni nisjes së trenit është Sheshi Shadërvan. Shëtitja zgjatë rreth 25 minuta në unazën e qytetit. Ndërsa lëviz me shpejtësi të vogël dhe është shumë i sigurt. Shëtitja me tren për Prizren, për rreth qytetit është një atrakcion i vërtet dhe ngjall adrenalin, nga do të mund të shohim faljet më interesante të qytetit për mes kësaj shëtitje. Në vazhdim do të shohim bashkë. Këti treni, mëse shumë t'i janë gëzuar fëmijet, të cilët kënaqen me shëtitjen, duke valvitur balona. Është lehtë të përta u i dua, e më halën kështë në fmi, shumë të dhe kam një kanë. Ky tren, për fëmijët, qytetarët dhe për turistët e huaj, po sjell një lehtësim për të shëtitur qytetin për rreth nga shijen bukurit që e rrëtojnë. Shumë bukur, për të mi shumë interesanto, në po mure, në Prizreni, kërë. Ideja shumë është mire për këmi e për ne vetë në po qytetin, se si në punë kur herë këtu, për në pëlqenë shumë. Ku jetoni ju? Në në Gjermani bëjtë dhe këtë jena. Po në qytetin tua i ka një tren të tim? Të nga s'ka që si të tren, për që to shumë për në pëlqenë ideja. Turistët e huaj, shëtitjen me tren për rreth qytetit, e vlerësojnë ndër shëtitjet më interesante, e sidomos për fëmijët, sepse një tren të tillë që bën gjiro për rreth qytetit nuk e kanë në vendin ku jetojnë. Prindrit tashmë kanë një arsye shtesë për ta frekuentuar qytetin me fëmijët e tyre, nga se mund t'i ofrojnë edhe një shëtitje me trenin e improvizuar. Trenin
Treni në Prizren është i stacionuar në sheshin Shadervan dhe mirëpret të gjithë ata që dëshirojnë të përjetojnë një adrenalin të tillë.